Mirëmbrëma të gjithë dashamirësve të sportit dhe të gjithë atyre që na ndjekin në këto çaste. Këtë fundjavë u mbyll Superliga Shqiptare duke dhënë dhe zyrtarisht verdiktet e saj. Në këtë mënyrë, Skënderbeu është kampion i Shqipërisë me 79 pikë të grumbulluara pas 36 jave dhe pjesëmarrës në Ligën e Kampioneve, pikërisht në turin e dytë. Me Kuksin dhe Partizanin, respektivisht Kuksi i dytë dhe Partizani në vend të tretë, automatikisht janë pjesëmarrës në Ligën e Europës në turin e parë të këtij kompeticioni. Ndërkohë kanë rënë një kategori më poshtë Apolonia dhe Elbasani, teksa janë ngjitur Tërbuni dhe Byris i Ballçit. Ndërkohë, për një vend në Kupat e Europës është një luftë e hapur tashmë midis Laçit dhe Tiranës. Laçi do ta fitojë këtë vend nëse bëhet fitues i Kupës së Shqipërisë, pasi dihet që mbetet për të luajtur dhe finalja e Kupës së Shqipërisë ajo mes Laçit dhe Kuksit. Ndërkohë Tirana mund të jetë pjesëmarrëse në Ligën e Europës vetëm nëse Kuksi bëhet fitues i Kupës së Shqipërisë. Analiza e përgjithshme e kampionatit, pra e kampionatit të fundit kombëtar të futbollit dhe përfshirë këtu sigurisht edhe paraqitjen e TUT-s do të jetë argumenti kryesor i mbrëmjes së sotme. Pa humbur kohë, prezantoj tëftuarit e mbrëmjes së sotme duke filluar nga Drilon Xhepollari, gazetar i Telesport. Mirëmbrëma Drilon, mirëseret në studio. Mirëmbrëma, mersi gjithë. Për të vazhduar me Markelian Xhain, një emër mjaft i njohur i futbollit rusak me një karrierë të gjatë tek skuadra e TUT-s. Mirëmbrëma Markelian dhe mirëseret në studio. Mirëseret gjithë. Për kuriozitet të gjithë sportdarëve dursak dhe atyre që na ndjekin, ju bëjmë dije se Markelian Xhaj është i vetmi futbollist që ka fituar të katër trofet që ka TUT-a në historinë e vet. Pra, një kampionat dhe tre kupa të Shqipërisë, duke filluar nga sezoni 93-94 ku TUT-a fitoi për herë të parë dhe të vetë me kampionatin shqiptar dhe më pas tre kupa Shqipërie në 95-ën, në 2000-shin dhe 2005-ën. Është një rast i veçantë për një futbollist me një karrierë të gjatë siç është Markelian Xhaj. Markelian, një arritje në vetë kjo. Faleminderit për atë paraprthesmën. Me thënë të drejtën, këtyre trofeve nuk i kisha marrë shumë rëndësi. Biles edhe vetë nga një miku im nga Kavajta, takohem para ca kohësh dhe thotë, "Më jam Markelian, je vetëm lojtar të që ke kap." Fatikisht ato trofe i kam në shtëpi të katërt. Dhe nuk isha djeni për shumë, kur më thakë, ka një këta 17 kampionate. Një karriere gjatë e të uta, normalisht. Shumë. Dhe besoj se dhe sportdarës të dursakt kujtonë si një ndër mbrojtësit më luftarak që ka pasur në njërë të uta. Vërtet me shpirt lartë gare. Duke logaritur brezin tim, atë kohë për shumë që hapi jonë, sa hapshin sytë, e para jonë që topi. Shkollë, stadium, shpi, kjo ishte ajo dhe këshin shumë të karikun për më zërë prisë në shkollë që në servitje, jo më ndeshje ishte gjënë tjera, emocion tjera. Ka qenë një periudhë e mirë, do thosha një ndër vitet arta për të utën, periudha ku luanit ju, në përgjësi, pasi ka qenë dhe vite sigurisht edhe me oscilacionet e veta. Ne kishim një fatë në vetë parë, se ishim qëronet e ri dhe në kujtohet si tani vitëve 90, 91, po këshu undru stafi ke ekipi parë, edhe ka qenë, në kujtohet shumë mirë, ka qenë trenjerë Kësaj Toçi. Hikën për arsyet e veta, hikën jashtë edhe e me drejtimin e mërot Edmond Mio, në bashkë me Bashkim Koka dhe Lade Jazi, shef klubi. E morën, mondi me një bindje, të jashtëzakonshme, do marrë ekipën e parë, do marrë me këto çonë deri, kishim 3-4 vite që stërvitëshim me Mondin, i farë sigurie dhe në një garantë. Me këto djemë në ishim në 18 vjetës, 17 vjetës. Dhe ju e justifikuar tërësisht besimin e Edmond Mio. Nuk më arrohet që vitin e parë. Një prez i shkëllqyër i të utës. Nuk më arrohet që vitin e parë. Që vitin e parë, në që ose kujtohet, ka qenë, si që thonë Kupa, ka qenë Kupa Balkanike, me vetë ekipet e Balkanit, në tishe vejnë 2 dhe vejnë 3, dhe për të parë majmen atëre, ka qenë me një ekip e Desa, ma te ka qenë pjesëmarrja parë, që edhe ishte pjesëmarrja parë të utës në Kupat e Europës, që u qënë dhe Kupa Balkanike në ato, po një paqitje të mirë, pastaj. Për të vijuar prezentimin me Leonida Musajn, gazetarin e Panorama Sport, mirëmbrëma Leonida, mirëseret në studio. Mirëseret gjitha, Monat.
Atëherë i fundit në prezantim, por i pari në paraqitjen e argumentave Leonida, si ka qenë ky kampionat në optikën tënde? Unë mendoj se ka qenë një kampionat relativisht pozitiv, për faktin se disa prej skuadrave në javën e fundit e mbyllën objektivat e tyre, qoftë pjesa lartë e kampionatit e renditjes, po qoftë edhe pjesa poshtë, siç ishte Teuta për një vend për të kaluar për të qëndruar mes më të mirë në sezonin e ardhshëm, dhe Apolonia, të cilat luftuan deri në javën e fundit të tyre, por edhe pjesa lartë ku ende është gara e hapur për një vend të kupat e Europës, siç është Laçi dhe Tirana. Nëse Laçi skuadra e Laçit merr kupën e Shqipërisë, atëherë Tirana nuk e ka të pamundur për të marrë pjesë, mbetet jashtë këtij kompeticioni, ndërkohë që ndodh e kundërta, nëse merr Kuksi, Tirana fiton automatikisht një vend pjesëmarrës në kupat e Europës. Ka qenë një kampionat shumë i fortë, sidomos në të dy frontet, qoftë edhe në pjesën poshtë të renditjes klasifikimit, por edhe në pjesën lartë, ku lufta ishte, betejë le të themi, ishte edhe më e ashpër mes këtyre skuadrave si Skënderbeu, Partizani, Laçi apo dhe Kuksi, skuadrat të cilat luftuan deri në 3-4 javët e fundit edhe për titull kampion, por për plasje direkte pastaj vendosen që Skënderbeu të bëri diferencën. Bëri diferencën dhe mos gaboj, ka qenë ndeshja me Kuksi në Kukës në Zgjuri Meri, në cila vendosi fatet e secilës prej skuadrave, sepse ishin këto dy skuadra ishin pretendentë dhe ishin njëra mbas tjetrës në klasifikim, më pas vitet e Tirana me Partizanin, por Tirana nuk arriti dot të përfitonte qoftë në ndeshje direkte, po qoftë edhe në etapë të gabuar për të kaluar Kuksin, dhe ndërkohë tashmë është në shpresë të Kuksit, le ta themi, në thojza, nëse ai merr kampionat, nëse ai merr Kupën e Shqipërisë, do të fitojë edhe një vend të Kupat e Evropës, që për Tiranën do të ishte një shpëtim sezoni, le të themi, pasi e kemi marrë vesh ditë e fundit të skuadrës së Tiranës, tifozët e saj kanë kërkuar jo vetëm largim të stafit drejtues siç është Magani, i cili dha vetë rreqen një javë më parë, por edhe të një pjesë të mirë të senatorëve të skuadrës, prej të cilëve nuk ka qenë të kënaqur, sidomos në ndeshjen e fundit, por mendoj se situata është acaruar më tepër edhe prej mosfitimit të asnjë prej katër derbeve me Partizanin këtë sezon. Driron risitë e këtij kampionati. Atëherë ky ka qenë një nga kampionatet më të fortë në këto vitet e fundit, pasi kanë qenë 4 ekipe që kanë rivalizuar deri në javët e fundit për të shpallur kampion. Në fillim ka pasur investime dhe pritej të ishte më tepër rivalitet, pasi Flamurtari bëri goxha investime në mercato, solli lojtar mjaft cilësor, por më pas i humbi këto, mund të themi që ka qenë dështimi i këtij sezoni, domethënë Flamurtari. Sa i përket surprizës, unë do thoja që surpriza e këtij kampionati është padyshim Partizani, pasi është një ekip i kryer Rishtazi, ka marrë 10-15 lojtarë trajneri Duro, i ka krijuar dhe ka rivalizuar deri në fund duke kërkuar titullin kampion, pavarësisht se në fund nuk e arriti, pasi Skënderbeu është një ekip që 4 vitet e fundit ka dominuar në futbollin shqiptar, ka grupin, ka një trajner me mjaft eksperiencë dhe mjaft të matur që edhe kur ka pasur ulje ngritje ka ditur të menaxhojë shumë mirë situatat. Ndryshe mund të themi ke Tirana që edhe Tirana ka pasur investime, një u fol që ky do ishte viti për të fituar kampionatin, u prit shumë, u prit dhe nga kupa, por dolën nga objektivat. Dolën nga objektivat për shumë arsye. Disa prej lojtarëve nuk dhan atë që pritej në fushë. Disa kanë pak nëjësi nga stafi teknik, Magani pranoi vetë dhe dha dorëheqjen, duke cilësuar nuk mund të luaj, domethënë nuk mund të vazhdoj më të luaj. Ishte një kampionat që pati shumë rivalitet. Kuksi ishte përsëri nën kampion, u shpall përsëri nën kampion për të tretin vit radhazi, tregoi që është një kockë fortë për të mundur, por Skënderbeu arriti ta mundi dhe të bëhet i artë për të pesin vit radhazi duke marrë trofeun, një trofe që askush nuk ka arritur më parë, një rekord në futbollin shqiptar. Mund të themi se cilësisht ky kampionat i fundit ishte ndër më të arririt krahasuar me kampionatet e viteve të kaluara? A mund të dalim në këtë përfundim sipas te? Unë mund të them që duke patur 4 ekipe që luftojnë dhe 4 ekipe që luftojnë për mbijetesë, ka qenë vërtet një kampionat shumë i fortë, pasi të luftojnë 4 ekipe për një vend, për një titull është tregon rivalitetin që ka, investimet që bëhet, tregon përkushtimin, tifozët, ka shumë elementë që e tregojnë që është një nga kampionatet
për mendimin tim më të mirë të këtyre viteve të fundit. Markelian, për para se të kalojmë të Teuta, nga pikpamja e luftës dhe garës sportive, si ka qenë për ju këtë kampionat? Kampionat është shumë i fort, shumë i bugër dhe shumë i gjatë. Po tani i lodhshëm do të thoni. Shumë i lodhshëm, shumë i lodhshëm. 36 javë, nuk kemi atë stof. Kupat. Ndullojnë të kupën këtë ngarkesë. Ekipet shqiptare ti përballojnë. Sidomos ekipet që kanë ngaluar dhe 16 të kupës Shqipërisë të tetë ka qenë kampionat i jashtëzakonisht i lodhshëm. Po po të nisë nga fillim kampionati, po ti ta shohësh me atë syun tim. Pa. Marrësh Tirana për shkak një sezon përpara ndrojë trenjera, ndrojë dytër trenjera, mori Maganin, e shpëtoj, e majti. Gjithë verën, kemi bërë mërkatë mirë, kemi bërë mërkatë mirë, dhe veshin Tiranën... Si kandidatën kryesore, dhe themi për titull. Në basë kësaj, duke pa që edhe Kuksi, i hiku në letarët, jo për i hiku Muzaka, i hiku Pejq, hikën, në i farë, në javën e parë, ke 10 parë, shqizë, për... Së në bjohën e koqët e shqipën që ishte zbe pak. Nuk ishte të stof kampionati. Duk i pa dhe neshit. Ke 10 parë flasë gjithë mund, ke faza parë, duk i pa. Edhe ke faza dytë. Panë një Kukës. Që ka bo neshit si Teuta, apo me ullë e ngriti, me zigzake shumë rrugës. Por këto situatë nuk u priste Partizani. Partizani si me morë me eri me shumë letarë, me shumë letarë. Të ri, më përbërje. Po, më kryesore ishte këtit kampionati, duke pa që marrëve dhe faza dytë. Duke pa që, në basë Tiranës, Tiranë me Vlasnin, gjitha ne u flisë Tiranë, Kukësi, Partizani, e Shkodër, Korçër e këshin lëritur 4. Ku erë diferenca këtu? Fjore Tiranë u zbe, direkt mas të ishës me Shkodër 1-1, dënohet. Nuk është pak kampionat shqiptar të bosh 8 neshje në fushë asnjëse. Ka ardhë ka bën Elbasan, ka ardhë ka luajtur në Durrës dhe ndan nga dal filloi faza e dytë. Kjo punë që ndodhi me Skënderbeun, i ndodhi Tiranës, filloi Tirana duke zbrit, filloi Skënderbeu duke një skaut bashkë me Kuksin dhe me Partizanin. Kryesore këtyre neshje që to filluam u shkput nga grupe të tjera, ishte se Korça hapin kryesor e ka bërë deri ke që i dha për mendimin tim në Kukës. Për mua atje është pak kampion që fitoi 5-6 javë nga funi, fitoi në Kukës atje. Se deri kur kemi shkuar në ekipin e Teutës, se ne ishim për fazë dytë për mbijetesë. Kur kemi shkuar bashkë me drejtuesin aty që rrinim, që jemi rrafur në Korç 3-2. Edhe ato nuk kishin më objektiv kampionatin. Ta ngrisim fazën e tretë. Ato kanë filluar duke ardhur, duke rrit futboll kanë mas të eshjes tonë, ato kanë filluar se kanë bërë neshje shumë të mira, janë rrit. Kjo pra ishte edhe ajo diferenca që e boni, siç e boni Partizani kundra Tiranës, e boni Kuksi kundra ajo Korçë kundra Skënderbeu ndaj Kuksit. Dhe kjo ishte diferenca që bonte që fitoje te shkputin e madh që jela. Leonida, nëse do t'i bënim një profilizim të shkurtër me një ose dy fjali se cilës prej 10 skuadrave pjesëmarrëse duke ndarë këtë profilizim me kolegu në studio Trironin. Duke filluar tek skuadra kampione Skënderbeu për të përfunduar tek vendi i 5 që ishte Laçi. Pak a shumë analiza e këtyre skuadrave shkurtimisht për çdo skuadër një profilizim. Po, një prezantim qoftë nga Trironi apo nga Keli, por unë mendoj se Skënderbeu bashkangjite mendimit Kelit, Skënderbeu nuk e nisi mirë atë kampionati, por u përpoqi dhe rikuperoi gjatë fazës së tretë, gjatë mesit të fazës së tretë dhe të fazës së katërt të kampionatit dhe bëri diferencën në ndeshje direkte. Kuksi pati një nisje jo shumë të mirë atë në atë moment të kupritësh sepse kishte bërë një merkato të shkëlqyer gjatë mesit të kampionatit në fazën e dytë dhe të tretë të kampionatit eci me ritme shumë të kënaqshme më pas çdoi në fundin e kampionatit pikërisht në fazën e katërt të saj çdoi dhe përpasoi humbi dhe kampionatin. Më pas Partizani e nisi mirë kampionatin duke fituar më shumë
pragmaticitet, le të themi 1-0-2-0, zgjidhje ndeshjet ka mundur Kuksin, Kukës, por edhe skuadrat të tjera të mëdha, por më pas që pas ndeshjes me Laçin, në Laç, skuadra filloi një rënje le të themi, por gjithsesi qëndrojnë parametrat e kërkuara në objektivat e saj. Dhe Laçi? Tirana do të ndalsha. Po, është Tirana e vendit 4, po. E nisi mirë kampionati me shumë pritshmëri, por I bashkoj mendimit prap me mendimit të Kelit që ndesha me Korp me Shkodrën në Loro Boriçi I prishi të gjitha planet e skuadrës Tiranës pasi u dënua dhe me 8 javë skuadra e luati në fusha asnjëse dhe nuk është njësoj me atë tifozëri që skuadra e Tiranës ka dhe e cila është lojtari 12 në fushë për Tiranën, aty filluan problemet e Tiranës le të themi. Ata mbyllën me Laçin? Laçi. A është Laçi bukuria e këtij kampionati? Bukuria e kampionatit. Unë nuk mund të them bukuria e kampionatit Laçi. Kuptohet duke mos pasur parasysh këtu se do të bëjë un kampion, ëh. Kuptohet. Patjetër, po Laçi nuk është ndonjë skuadër se kemi fryer edhe ne shumë në simetë Laçi, sepse Laçi ka fituar ndeshje, por ka fituar me mentalitetin e vet, nuk është se kemi parë një futboll të bukur të Laçit si luan Skënderbeu ja për të shkrin fushën e lojës, por tash Laçi ka arritur rezultate të rëndësishme. Po Laçi ka arritur rezultate të rëndësishme, po Laçi rezultate të rëndësishme kryesisht I ka arritur në fushën e vet dhe dihet që në fushën e Laçit nuk është kollaj të fitohet. Është skuadra mbas Skënderbeut që ka psuar më pak gola, qofse Skënderbeu ka psuar 18 gola dhe është mbrojtja më e mirë e këtij kampionati, Laçi ka psuar një gol më shumë, 19 gola. Laçi për ne po tempër, në Laç luhet me shumë presion, edhe tension le të themi, dhe sulmuesit nuk kanë atë lishmëri që mund të luajë këtu në Durrës apo në Korçë. Nuk besoj se është ai Laçi I vitit të kaluar, gjithsesi respektoj mendimin tënd, drilon për të kaluar tek pozicioni 6, është flamurtari, një portretizim të shkurtër me një ose dy fjali. Në fillim të sezonit flamurtari në ofertë. Jo historik, lutemi, siç e bëri. Jo, thjesht dy fjalë, historik. Në fillim në paraqitje si flamurtari dështimi do rivalizonte. Sezonit, thad, po, më lër ta përfundoj mendimin. Po. Fillovi dhe na usoll si një nga ekipet që do rivalizonte dhe mund të shpallë kampion. Ishte pretendim titulli kampion. Por në fazën e parë të dytë filluan uljet. Filluan dhe zhgënjevi. Për mendimin tim ishte një zhgënjim I këtij kampionati, duke pas parasysh sa investime është hedhur, lojtarët që po afrojnë në gjirin e vet Sinani Drizi, dhe në përfundim Kushkovi domethënë, që tani do largohen shumë lojtarë, pritet një ndryshim. Vllaznia me të gjithë e panojnë në stafin e Vllaznisë që me këto element që ka Vllaznia, nuk mund të pretendohet më shumë se përmbjetes. Teuta e nisi mirë, mendoi që do luftonte për një pjesëmarrje në Kupat e Evropës, ashtu siç I ka I Teutës, por rivaliteti shumë I fort, investimet ndikuan që Teuta të shtynte kampionatin deri në javën e fundit. Edhe neglizhenca, mund të thojmë në një farë mënyrë që ne kemi siguruar kampionatin, bëri që të shkonte deri në ndeshjen e fundit me Apolonin për të qëndruar më pas. Ndoshta këtë neglizhencën do ta sqaroj pak më vonë Markeliani, pasi mund mos jetë tamam ashtu. Gjithsesi, ky është mendimi jot. Dhe për ta mbyllur me dy skuadrat, po Polonida? Unë do ta konsideroj atencion dhe presion për skuadrën e Teutës. Po. Sepse Teuta ishte pretendente siç e tha kolegu për Kupat e Evropës dhe nuk kishte presionin që kishte Apolonia le të themi që e kishte arritur objektivin edhe kur erdhi në Durrës në javën e fundit edhe humbet e pranonin humbjen te ne nuk mund të pranojsh humbjen. Kjo është ideja, Teuta erdhi me presion në fazën e katërt të kampionatit. Dhe për ta mbyllur me dy skuadrat që lan Superligën dhe dy skuadrat që ngjiten në Superligë, Ballçi dhe Puka, pra Bylis dhe Tërbuni. Tërbuni ka bërë një sezon mjaft të mirë në kategorinë e parë. Si shikon dy skuadrat që do të jenë tashmë në Superligë? Tërbuni është për herë të parë në historinë e futbollit shqiptar merr pjesë në sallonin e më të mirëve të skuadrave shqiptare. Për Tërbunin do them gjelet për të parë pasi ato nuk kanë stadium, kanë shumë element trajneri që është që duhet ketë licencën nga UEFA, pra janë shumë element, por Ngjelet është një ekip që nuk e ka këtë eksperiencë dhe duhet ta shikojmë që të flasim. Sa I përket Ballçit ka qenë Bylis ka qenë edhe në kategorinë superiore, ka treguar që është një ekip që bën edhe lojë të mirë, ka qenë në finalen e Kupës së Shqipërisë, është mundur nga Laçi, por është një ekip që e njeh mirë superioren. Sa I përket dy ekipeve që kanë rënë në kategorinë e parë, Elbasani një ekip ngjitet dhe bie, nuk tregovi shumë ose nuk tregovi asgjë, edhe stadiumi që u ndërtua që ishte një motiv më tepër për lojtarët, tifozët, për gjithë nuk ndikovi dhe ra domethënë. Ndryshe për Apolonin që
deri në fazën e tretë mund të themi që ishin dy ekipet që i shikonin me inferioritet, që kishin rënë nga kategoria. Me ardhen e mërgjyshit, soli disa lojtarë cilësorë, dhe ka disa lojtarë cilësorë aty që kërkohen në merkato, zhvillovi një sezon relativisht të mirë, edhe çovi deri në ndeshjen e fundit me Teutën për të rivalizuar. Ku në fund humbën pasaj, por humbën mund të themi që largohen me dinjitet nga kategoria e parë, duke mos e lënë kampionatin. Po Margaret, do shohim. Unë do të ndërri pak ke kjo fillim fare për Teutën. Pastaj dalë edhe çike ke Fieri. Por fillim Teuta bën një sezon, po ta llogarisim sezon që ke faza parë, ke faza dytë, ishin ndërtues të tjerë. Pavarësisht që kanë qenë ndërtues të tjerë, ne neshit të ushqim me dijek si merrnë si jashtë. Bën një sezon me ulje ngritje. Kalle, këtu është ajo që kam dëgjuar shpesh edhe nga kjo studio. Ky është ekip i mirë, ky nuk do dali, ky blu dobët, ky po lu mirë, Fieri ka bën mërkat, Fieri po lu shumë bukur futboll. Ku është ndryshimi i Fierit me Teutën? Nëse ndërtues ke Teuta, ku fillon kampionati, ulemi me stafin, me presidentët, llogaritët, për shembull që ke Teuta i jep kampionat, për vend dytë i jep Kupën e Evropës. Objektivi i Teutës nuk ishte ky që luftoshin në javën e fundit. Në fillim sezoni janë bërë përgatitje që ne të ishim për Europë. Ky është piksomimi i parë, të gjithë atyre që ka luajtur Teuta, edhe do vazhdojnë të luajnë. Kjo të qëllim kishte Teuta. Të marrim neshën se dola direkt në fund për Fierin. Ka bën neshë të bukura. Po Fieri nuk ka pas asnjë nga kesa në Teutës. Anë pse ka hyrë detale. Ka hyrë, anë shumë ka qenë shumë e qetë ditë neshit. Ka hyrë se Fieri kur ka hyrë, ju ka hyrë bashkë me Elbasanin, kanë hyrë e shëtitje në kategori, nëse... I shavë në podal, kurse këtë utan asnjë nga litarë, nga i pari, dhe i kene si dërtus, nuk e imi qune e në përmën këtë utan dhe rizikonde. Kjo është edhe fjallë e pari që thashë këtë utan ka pas ullje dhe ngretje. Fjeri ka hymë me një përshë, fazë parë, në fazë dytë, fjeri nuk është pak ka qenë, edhe fjeri dhe i Basani, ku e fillun kampionatin, aty e marun. Markelia, ne do të dalimi pak më holsish, më pas të Teuta, por me që se thatë që Teuta është, Teutën më sakte kanë shoqëruar një ngarkesë psikologjike. Është shumë, dhe ishte shumë... Pse pikërisht të duhet ndodhë të kjo? Gjua, do ndodhë kjo këtë Teuta, se ku herë, dhe në fillim, ta thashë rjetë se për këthejmë rapsh, pikësonimi të Teutës që kjo. Nuk doli, qaloj se punë. Ndoshta ka qenë deklarata të prezidentit, ka pasur parasysh dhe cilësit e grupit. Po, për detyrues të tjerë, kanë hyrë garant për shkak që nuk është një smahamja, thotë një trajner, po ta marrë këtë ekipun edhe po shkojë deri në neshit fundit. Çdo trajner ka të objektivat e veta bashkë me gjithë klubin, gjithë staf. Pra ne të hutën e ndajmë këtu nga Fieri, e ndajmë edhe me Elbasanin, edhe me ekipet tjera. Të hutën e kemi pasur gjithmonë tjetër në lart. Aty ka qenë piksonimi, se ka ulur ngritje sezoni, ka dëmtime, ka lëndë arsye që Teuta filloi duke rëshkita vashavash, për mu Teuta ka honë goditjen e parë, në qo se kujtohet, po me Fierin, është i koincidencë kjo, po me Fierin që në eliminoj për Kupën Republike, ati e 2-1, dhe në Durrës kemi dalë 0-0. Kemi zhvilluar se për ndërpres një dy ndeshje që nuk pritëshim, një futbol... Kanë hy, kemi dalë një shetë parë Teuta, kemi qenë në stadium, akoma si mi qenë ndërtusën e ka qenë Hasan Liga në Fierin, vjen të kthehet për javë drejt 0-0 në Durrës. Po kjo ekip është rraf me ulimnu nga një objektiv që kishte Teuta kupën, me sezoni shumë për një klub se Teuta të ikë një objektiv, po atë javë shkon Rivës dhe Laç. Dhe pasaj fillon rezultate negative. Kjo është sezoni i Teutës, plus që kishte edhe neshit e Teutës në përgjithësi ka qenë shumë me tension. Me tension në gjitha drejtimet. Po pikërisht nuk ishim mësuar lojtarët. Tash do ndalim pak me tensionin e neshëve. Po nuk po kuptoj. Pse duhet kishte këtë tension Teuta? Si staf drejtues. Teuta doli edhe nga objektivat, paktën nga objektivat e fillim sezonit, atëherë le të luftonte për të qenë diku në një pozicion komod. Pse gjithë kjo ngarkesë psikologjike tek skuadra e Teutës? Për këtë ndërhyri dhe presidenti, ndërhyri stafi në. Keni parasysh merkaton e dimrorit? Merkato ndërhyri ofroi Bekim Kulin, Brian Çotën, stafën, që përmendimet tim ishin deri diku, nuk u prit si për shembull ti fshat e nuk dhanë më të mirë në vetë këto faze. Ato që nuk atë që prisë nuk e dhanë. Ato nuk e dhanë dhe për si përfundim fillki, kemi bëllën ishte të mira.
kemi bo për shembull, mund të them edhe një kuriozitet tjetër, një gjë për shembull që Teuta gjithë ranë që ka shënuar. Po te Llogarisë, Shkoçës, Tiranës, Kuksit, Partizanit, Laçit, të gjithë këto që kanë luftuar për kampionate, për trofe, për Kupën e Evropës, po tash është me kujdes të dy ekipet e krerit, gjithmonë i kemi shënuar nga dy gola. Tu doja të ndalesh pak nëse Partizani, nëse Partizani, vetëm Partizani, vetëm Partizani në sezon ka rrafë 1-0 për një Ma nuk më arrohet nesha Partizanit. Nuk do arrohet nesha Partizanit se ajo nuk do të arrojmë se ka qenë prezantimi jon i parë me Gedjan Bekeni, Libi Turgun, edhe ka qenë prezantimi jon i parë në krye të Teutës. Në krye të Teutës. Dhe jemi të shku 1-0. Kemi bën neshën mjaft mirë me Partizanin dhe pastaj kemi marrë duke po prap edhe me atë renditje me atë nuk kemi parë një herë për shembull që po na vi po na kap Fieri apo na kap Elbasani. Fjej ka hyrë këtë gjithë neshtë të vete, ka hyrë, nga që unë kam dalë. Kurse këtë uta deri në fazë parë, fazë dytë, ka pasë objektiv tjetër. Për ne ka hyrë, rasti fungët a japë, kemi lutë me të shumët e ri në Tiranë. Ato të shumët e ri kanë hyrë pa emocione fare, si që ka hyrë fjej gjithë neshtë tjera. Dhe ka dalë neshtë me Tiranë, më zgabon minutë 83-87, jemi në dëshku. Me një mesatare me geneshtë e funit, që ishin 18-19-16 Kjo ishte gjitha e nuk është e për shumë bubu Teuta, mëse qoshe në përmend që do bishim. Ka ndikuar presioni, ka ndikuar presioni ke Teuta, apo ne kemi parë që Teuta ka zhvilluar futbol të bukur me ekipet më dha, duke filluar nga Skënderbeu që ka rafur brënda në Durës, por edhe në Korçë ka zhvilluar në deshe duke shënuar 2 gola. Po, vazhdoj me Kuksin që ka shënuar në Zeqyri Meri 2 gola. Pra, ka zhvilluar një futbol në rafur. Kena bo neshe të bukra, për këto neshe të bukra. Një gjim ka bërë për shtyje, përshëm që një ekip, tani duke pas paresysh që po largohesh nga objektivat, nuk do ishte mirë sigur të knaqëm me Kuksin me një pik, po themi, dhe të lue pak më nëmbrojtje, një skem defensive. Ne kishim një veti që kur futëshim, nuk e menoshim përshëm, saj, kudo që kemi lujtë, edhe mrena dhe jashtë, i kemi ingranut shuna që gjithë më të lusim profetore. Salan Qunat, Biles kanë qenë dërtusi tonë, në neshe me Kuksin, me Korçën, që pavarësisë ato janë Qunat, edhe janë rafë, edhe i kemi përgëzu. Për në më nuk du me hy për shemë që të hutën ty, ta kanë dëshkule një dytre raste, ka pas edhe raste, me dash e pa dash, nuk i ve përke arbitri shumë, për në kanë dikule një dytre neshe. Ndesha me Kuksin që ishte në fund. Ajo s'kishin e vëjfarë për komend. Tja pëshin penalti, i ashtë zone. Dhe thusht ti prejtë se është Kuksi, prejtë një pik, nuk di ishtë të obozita të shqipë. Do të vazhdojmë paraqitjen e Teutës, më pas Leonida po largohen gradualisht skuadrat e traditës të futbolit shqiptarë. Largohet Elbasani, u prek pak më parë me stadiumin më të mirë Shqipëri sot për sot, u largua Apollonia, pavarësisht se nuk është e niveleve të larta, po gjithë se si është një ekip që ka qenë gjithmonë pjesë e më të mirave të futbolit shqiptar, luftëtari tashmë është harruar, Tomori ka zbritur një kategori më poshtë, ka zbritur një kategori dytë, duke që dhe mishërim i rënjes së futbolit në këto klube. Si gjykoni ju? Më mduket gjithë qka kretë normale, ne kemi edhe shembujt e tjerë, në Angli ka shumë skuadrat e cilat të kanë qenë edhe të korruzuara me titull kampionet dhe tashmë luajnë në kategoritë inferiore, kategoritë 4, kategoritë 5, dhe kështu që nuk është në një çudie madhe. Po për fakti që kemi mbritur në këtë punë... U bet disi bukuria e futbolit, tashmë ngjitet tribuni për herë të parë, e tha Driloni pas stadion... E tha Driloni pak parë, ngjitet tribuni, ngjitet Bylisi, po unë mendoj se ata do bëjnë thjesht një shëtitje për sezonin 2015-2016 dhe do shkojnë po prapë aty ku ishe, kështu që është nda historia për vitin tjetër, po... Unë të dojë të që unë nuk jam dakord praktikisht me formulën në të cilën është ndërtuar kampionatin i futbolit. 10 skuadra, 4 faza. 10 skuadra, 4 faza. E tha keni e lodhshme disi? E lodhshme, nuk mund të luash 4 herë me të tjetin ekip, se edhe motivimi bje, edhe të lëtarë, të drejtusit, të drejtusit, të shi, njërë të fitor që do mbasë, nuk mund të apërë diferencë, kuptonë. Kurse nëse do kishim, unë për mendimin tim do ishe shumë i favorshëm një ekip me 16 skuadra dhe nuk do të kishë unë bura jo vlera e futbolit në disa prej qyteteve apo skuadrave kryesore të cilat kanë lëngjurëm në futbolin shqiptarë. Si që për mendet pak në pare dhe juve Beratin,
apo edhe luftëtarin e Gjirokastrës, të cilët kanë nxjerrë dhe emrat më dhënë. Po kanë nxjerrë dhe emrat të tjerë, po tash kanë qenë pjesëmarrëse në Superligë. Tash jemi kapur te tribuni, apo Ballçi nuk do të thotë kështu, nuk kam asnjë paragjykim për asnjërin atë, por për asnjëtë prej skuadrave, po janë skuadra të cilat nuk kanë dhënë futbollin shqiptar dhe as pritet të japin, sepse do jenë thjesht skuadra kalimtare për një sezon dhe sezoni tjetër do bien sërish në kategori. Por tashmë problemi duhet dal pak të tradita që ka humbur pak sa tradita, por kemi Dinamon, nuk e përmenda. Kemi Dinamon, po tjetër, po kemi Besën e Kavajës, Besën e Kavajës, cila rrezikonte vetë për të zbritur në kategori më poshtë. Janë disa skuadra. Tashmë ka ndryshuar totalisht futbolli. Monat, dhe besoj se dhe kolegët do tjetë dakord, tashmë është marketingu e që bë futbolin. Nuk ka më tradita ka marë fund. Që në momenti që lekët hynë futboli nuk është më tradit, është thjesht një marketing. Marim shëmblin e tribunit. Tërbunit nuk mund se kësha gjuar në njërës i skuadrë faktikisht, dhe shofë që vishni tjetër do vi të luaj këtu në Durrës. Por nëse me Leon të nërryb, mund tjetër dhe një surpriz dhe superioris tërbunit, nëse ka investime, për shumë... Si që ndodhi me Kuksin, Leoni dha, si që ndodhi me Kuksin, një ekip që nuk priste që Kuksi në Superliga. Në bëndë këto paracitje. Por edhe për Skënderbeu tani flasim ekipi që shkojë ditë sërim. Kur erdi Skënderbeu, kishte një titull që nuk mbashë mend ku ishte fituar dhe u ngjit nga kategoria e parave. Ishte dy vite në rasti Skënderbeu, Skënderbeu do të them që nëse një investohet e Superligës. Po patjetër ka qenë pjesë e Superligës, por kishte një titull që ishte shumë erët, që në fillim titulli i katërt ndoshta në histori të gjithë kampionateve shqiptar. Edhe vjen, investon, fillon me Zeqën, pastaj më pas Takaj dhe ngrihet si ekip, bëhet ky ekip që tani është një nga ekipet më të mirë në Shqipëri dhe pretendojnë që të hedhin napin e madh në Kupat e Evropës. Tani nuk po them të njëjtën investim që mund të ketë tribuni, por nëse ata e marrin seriozisht gjithë në kategorinë e parë në Superligë, atëherë do ketë investime, pritet një garë fort, pasi nëse ti investon, ky është futbolli sot. Investon do të bëjë, po këtu do të dalë dhomë, sepse më tepër nuk kishte ana e traditës, jo tek të kanë shpenzimeve. Se Monadi bëu tha që janë larguar skuadra me traditë shumë të madhe në futbollin shqiptar, por nuk mund të luajë Kuksi, nuk më duket skuadra Kuksi që gjatë gjithë javës shkon rri Tiranë dhe një në dy javë shkon në Kukës, bën atë ndeshje brenda në Kukës. Po s'ka lidhje kjo, nuk ka lidhje me futbollin kjo. Ne kemi Newcastle, ne kemi skuadra të mëdha të tjera të anglisë që të cilat vazhdojnë akoma të kenë peshë në futbollin anglez, edhe skuadrat janë skuadra, nuk mund të marrësh tash jashtë problem unë 20 futbollistë, mase më ka qelluar te Lebingo, pas ka mund disa lekë dhe bëj një skuadër, po e marr për shembull Skraparin, të shkoj ta bëj të rri një dy javë, të shkoj Skrapar të rri 2 orë atje me skuadrën time dhe të kthehem po prapë. Nuk është kjo tradita e futbollit. Lezeti futbolli është kur vin sportorët, shikojnë stërvitje dhe keli mund të më vështesë çik të pjesë të rolën. Në dakord me mendimin tim këtë apo dakord me të bëjë, unë jam me mendimin për shembull që nuk varet nga ne. Nuk varet nga ne. Ajo në 14 skuadra ose në 16 skuadra dhe ishte akoma më e bukur. Të gjitha llafe që sot themi të shepë për tribunin, thamë për Kuksin para 2 vjetësh. Po. Kuksi do vojë kusht. Në bo stadiumin, Kuksi më që hynë për të parë në Superligë. Po Kuksi na bëri me UCD-t të gjithë që hynë në Kupat e Evropës për herë të parë. Çfarë bëni? Edhe ka bërë histori. Bëni histori një klub që ka bërë stadiumin 2. Bëni stadiumin 2. Edhe në kohë rekord ka bërë një stadium që për mua është një parametër shumë të mirë. Tash në anëllë që na erë tribuni. I tjetër skuadër veriore. Lexova gazet para 2-3 ditësh, nuk ka dhomë xheshe, nuk ka këtë, nuk ka këtë. Ta bëj stadiumi për njerëz dash. Nuk ka si shkoj në stadium dhe shetë të shof në kam, duke ditë për shemë që sa stadium e ka Shqipëria, duke të bërët gjithë për shemë, fëtë që në gjërë kasër. Sa u bërë në kështë Superligë, Berati, Lushnja, Kavaj, Elbasani me gjithë e stadium. Do kënë Lushnjë në skuadra të burua të uenë në Elbasan Arena, Leonida. Dinamo, stadium Dinamo që përbohet, të shilë vërët që do hyë turbini, mos ke stadium. Nuk ka, unë jam dakord me mendimin e Kelit, tash i tre edhe qytetet deri nga investimet, duhet ta marr shembull atë të Kuksit, ëh, sepse edhe jo nuk e kam për shembull për mirë Kel. Ideja është qoftë jo flasim për stadiumin, jo për stadiumin, qoftë edhe për stadiumin e Laçit, qoftë për stadiumin e Kuksit, tre stadiumi në tre anë i rregulluar mirë, në një anë tjetër del gjeli
pemë të këtë nuk gjeli të shi, a bëj një investim si që ka i e një stadiumi, jo të shi 10 milioni investojmë, 20 milioni fusim të gjepi. Ideja është që një gjë që në qofë se duhet të bëjmë, hajtë të bëjmë të ajerit, për ndryshe më mirë e dezertojmë fare dhe nuk e majmë do të për sipër. Kjo është ideja që të kemë edhe një infrastrukturë shumë të mirë. Drilon e tha pak më parë, ku do luajnë njerëzit, ku do luajnë futbol, skuadrat e Superligës, Skënderbeu, Teuta, me Tradit, Partizani apo Tirana. Do t'i bëjnë ndeshjet jashtë Leonida. Po atëherë një ditë do t'i heqë kënaqësinë atyre njerëzve atje. Po dakord, dakord. Që kanë futbollin. Po e marr vesh, po problemi është se ata tifozët e tribunit ne jemi ne jetojmë realitetin shqiptar. Ku do t'i gjejnë lekët, po marrim siç janë ata masa janë shumë të pasur, është ashtu qoftë, po. Të ndjekin skuadrën. Ndjekin ku do ta ndjekin skuadrën? Ta ndjekin do ta ndjekin Shkodrën, ta ndjekin Kukën, ta ndjekin do të luajnë ndeshjet në Tiranë, do të luajnë ndeshjet në Elbasan. Ne ishim koshien 10 skuadrat e Teutës si ka luajtur një pjesë ndeshjeve të paktën 8 ndeshjet e para, më mend për shkak të rikonstruksionit të stadiumit Nikodovana të tapetit të pjesës poshtë të stadiumit. Skuadra e Teutës në drejtimin e teknikut Gugash Magani, 8 ndeshje zhvilloi. Ndeshjet jashtë i zhvilloi të gjitha në Kavaj, ndërsa ndeshjet respektivisht ku ishte transferta, ku qëllonte, supozojmë. Në të tëta ndeshjet skuadra e Teutës pati një turi shumë pozitive. Të katra ndeshjet, të cilat i luajti në stadiumin e Elbasan, në stadiumin e Kavajës, i fitoi të katra që konsideroheshin ndeshjet brenda. Ndërsa ndeshjet në transfert mori 4 barazime të një pasnjëshme dhe kryesonte kampionatin deri në atë moment. Po nuk duhet të dalë te ky aspekt, po marr shembull tashmë ndjekin nga ana tifozërisë, edhe ndjekin e publikut. Ja kush Kavaja në Teut, në skuadra nga tifozët e skuadrës Teutës deri në Kavaj nuk i kushton më shumë se 15 apo 20 minuta për të shkuar në stadiumin e Kavajës me anë të një makine, por qoftë edhe me anë të një biciklete mund të zgjidhësh çështjen e transportit. Ama ne shikonim që Teuta ku luante brenda pa konsiderojnë ndeshjen brenda në Kavaj, nuk kishte atë entuziazëm që mund të kishte në Durrës. Në ndeshjen e fundit, të cilët në inaugurim, nuk mos gaboj, kemi pasur ndeshjen me Skënderbeu, të cilën më kujtohet, të cilën ne kemi barazuar në minutën fundit, ka barazuar Skënderbeu, mos gaboj Drilon apo jo. Sezoni i shkuar kam fjalën. Nuk jam i sigurt me barazimin. Stadiumi ka qenë plotë për plotë, ka qenë mbi 5-6. Dihet faktori i sport dashës. Po ajo është ideja tash tani. Se ora futbolli duhet ta zgjidhin drejtuesit e atij klubi. Dakor, po futbolli luhet për tifozë, më na nuk luhet për çështje. Hajde marrim këtë një ekip ta çojmë deri atje për interesat vetjake, do shesim një nesh apo do shesim një nesh. Nuk është kjo, futbolli luhet për publikun. Jan 4 skuadrat veriut: Kuksi, Laçi, Tërbuni dhe Vllaznia. Tashi, ndoshta koha po tregon që atje futbollin e dashurojnë më shumë. Përderisa investojnë, atëherë ky është një fakt. Atëherë le të bëjmë. Shikojmë jugun. Po dakord, po dakord. Le të bëjmë dëshirën realitet, ja ndërtojmë një stadium, ta ndërtojmë një infrastrukturë, edhe të përpiqemi që me lojtarë vendas, me filizat e tyre ta ndërtojnë një skuadër të paktën 50% të skuadrës ta kenë skuadër vendas, mos vi tani ti bëj stërvitje në Tiranë, tribuni dhe pastaj të shkojmë vetëm një herë dy javë në Puk. Për të bërë ndeshje. Po nuk ka logjik kjo. Që ashtu ndodh edhe me Kuksin. Unë jam dakord me Vllaznin. Vllaznia është skuadër me traditë, ajo është skuadër tradite. Jo Kuksi. Shkolla e futbollit shqiptar, është Vlora, është Tirana, është Partizani, është Teuta që kanë dhënë filiz, po është Besa, po gjithashtu. Këto janë skuadrat të cilat janë skuadra tradite. Po dhe këtyre vitet e fundit ju ka ikur tradita, sepse ka filluar, është ka futur menaxhimi, është futur biznesi, tashmë dhe lojtarët vinë të ardhur të skuadrat Keli po më tërkohet e para 2-3 ditës dhe nuk është për punë dopsie. Kthesh në një transfer dhe në Durrës zbritën vetëm 4-5 futbolistë, se pjesa tjetër janë të bledhur. Pra unë jam i mendimit që skuadra ta kërë një tradit një bërtham vëndase dhe më pas pjesa tjetër të plotësohet me lojtarë. Të plotësohet me lojtarë cilësor. Kjo është mendimi im. Po unë do thoja që duhet investohet dhe akademit, pasi këtë po prekë notën. Faktikisht Teuta më falë Drilon se të ndëpreva në moment. Teuta ka ndërtuar gjatë dy viteve të fundit, ose për e marë vitin e fundit, kemi ndërtuar një akademi për e them të mrekullueshme për kushtet e Shqipërisë. Apo ja, skuadra Teutës u 17 vjeçarët, apo edhe u 19 vjeçarët, dhe mos gaboj, keni sepse ti ke rritur ato futbolistë, ka qenë skuadrat të cilat pretenduan deri në javën e fundit për titull kampion.
do ta preki pak më prapë këtë çështjen e saj. Gjithsesi Leonid pak po reflekton në ekipin e parë. Po gjithsesi do ndalim edhe. Pasha çështje traditës, pa sepse nuk po merrem më presidentat me traditën. Është ajo e parastëshme. Është marketing. Marketing është një lojtar i mirë, e blen, e mban dy sezone, fiton kampionatin dhe largohet. Paret se çfarë talentesh sjell kjo akademi. Po nuk i investove kë akademia, po duhet investosh. Nëse ti investon kë akademia, do kesh edhe lojtar shumë të mirë, do kesh lojtar normal, do kesh edhe lojtar që nuk janë për ekipin e parë, por do kesh mundësi të zgjedhësh. Do furnizojnë ekipet e tjera për do furnizojnë ekipet e tjera. Për shembull, Shkodra, Vllaznia ka ekipin e parë, ekipet e tjera që nuk furnizojnë të gjitha. Akademia se është pjesë. Por furnizojnë ke gjithë ekipet e tjera. Për shembull, Tërbuni që po ngjiten kategorinë e parë, ka futbollistë në pjesë të edhe trajnerë të Vllaznisë. Por edhe Cungu që drejtoi Laçin, është një trajner i Vllaznisë. Produkti i Vllaznisë. Pra domethënë që janë akademitë që i nxjerrin këto. Skënderbeu vërtet është ekip kampion, ka bërë super investime, ka bërë histori në futbollin shqiptar në 5 vitet e fundit, por nuk e ka një akademi kaq cilësore. Pra duhet investohet edhe aty për të parë më tepër për të ardhmen. Ajo është siguron ardhmen. Në rast të keq të futbollit, do ishte keq për futbollin nëse largohet presidenti Takaj, atëherë Skënderbeu do shikojmë një Skënderbeu tjetër, pasi ikën investimet, largohen lojtarët, largohet stafi teknik dhe shikojmë që ndodh kjo që ndodh pastaj, ekipet e mira bien. Prandaj që ka akademia duhet të ketë një rëndësi të veçantë mendoj. Patjetër, ajo është e vërtetë. Parkelian është një fakt që Teuta për t'ju rikthyer prapë Teutës pasi do të ndalim edhe tek akademia, pasi ju keni qenë dhe pjesë e skuadrës së parë të rinjve, e preku dhe Leonida ka humbur në fund të sezonit me një ndeshje play-offi ndaj Vllaznisë, do ndalemi pak më pas tek ajo ndeshje, por gjithsesi për t'ju rikthyer analizës tek Teuta. Është fakt tashmë që Teuta arriti ta zgjidhë mbijetesën në një ndeshje të fundit me Apolonin, për fatin e saj e kishte këtë ndeshje në Durrës dhe arriti ta zgjidhë pavarësisht se si e zgjidhi në fund apo në fillim, gjithçka foli për Teutën. Por cilat ishin dobësitë e kësaj Teute? Nëse bëjmë një analizë pak më të hollësishme, ku gaboi Teuta? Nëse drejtues nuk mund ta themi ku gaboi me dalim me vëmë pikat mbi. Gaboi me marmër e parte. Ju e dini më mirë se kushdo. Nuk është ajo është një diçka për shembull që nuk është e thonë për shembull që Teuta gaboi se luti dobët, gaboi se ndëshkoi ky ose gaboi se për fajt këtij. Aty nuk dalim me to pikat mbi për shembull që më shkoi dobët Filani apo nuk shkoi. Ne flasim për gjithësi që Teuta. Pa në përgjithësi cilat ishin arsyet që çuan Teutën deri këtu? Nuk ka qenë sezoni. Ka qenë sezoni i errët që kur nis. Kishë objektiva nuk e arriti. Për mendimin tim kjo është ajo më kryesore që Teuta doli nga shingat, nuk arriti objektivin dhe nuk arriti të marrë veten. Pavarësisht lojëve sipas jush, pasi ju edhe kur nuk kishit pjesë e stafit të ekipit të parë, normalisht e thatë dhe pak më parë e keni ndjekur Teutën. Dhe normalisht që ju jeni zemra e kësaj skuadre. Për mendimin tim, cilat ishin arsyet kryesore? Për mendimin tim ishte që me Teutën e vjeshëm edhe pashu se u ndrun me 7 lojtarë. Dhe nuk është e lehtë në një ekip Superligë ndron 7 lojtarë. Nuk mund t'ja marrësh prej jerat e 100% që në tyne. Ta marrësh me vjetë, ka qenë Rizvani, edhe Hodo. Dhe i ku dhe i, edhe Rustem Hoxha. Nuk para të gratë sezonin e parë së Rustem. Ishin gjithë tri, dëshin kohë të nga nëshë të fushnin nga nashjet. E dura. Shkoshe këtë të uta. Ju si, po, se ndonë mund, për prema, po. Për këte, për dhe degë në shafunit, ky është për shembull po me cimënimin me si drejtues jet. Ky është një sezon që zot nuk thikon më radhë. Për momentin edhe ne gjatë nesh pa çka në shafunit për shembull që kemi kalu për shembull dolëm nga vetvetja ke goli, ke gëzimi, ke se kishim prit ose se kishim imagjinuar si atë. Që të dilte të uta nga dhuria. Jam mësuar me trofe, kemi ngjitur trofe, jemi gëzu, kemi çaj, po emocion si ajo. Unë se kisha provu një herë, kur ka marru një eshe, jo, gjatë golit, të është bile se s'kam qenë, që kam pa vetën ke telat. E humët për një moment besimin se të uta do t'ja dilë të në të ndeshje? Nuk e pritësim dhe në 9 minutë, 94, zoti që e me ne, që e shpëtuam, dhe kaq, nuk është për të gëzu shumë feste në mua dhe, pse? Për shëtë gëzoj. Në fakt, për me në një përmësionin mo, ishe gëzim, për mund ishe gëzim momentit. Hajt, jebi i dhe lanë dorë, qona, po ishte gëzim më medit. Zotë nuk të kokë më mrava.
shohin çfarë do bëhet përpara. Ka qenë presioni pasi Teuta nuk ka rënë asnjëherë në kategorinë e parë. Ndoshta ndikonte kjo. Shumë. Pasi ishte një ishte tension shumë I madh. Plus them më dajmë lojtarë, ishin mbi 5-6 lojtarë, por nuk jam shumë me tension është lloja. Ato të tilla nesh janë bashkë. Jam më të kthjesë se finalet. Se finale për shembull çfarë do humbësh finalen? Kurse kjo ajo e jona ishte finale për mbietesë. Që nuk do, nuk e di. Zoti që më ndaj. Unë do doja të ndimoja pa Kjeri, sepse Kjeri nuk do të marrë gjitha përgjegjësitë mbi vete për ecurinë negative të Teutës, po unë mendoj se në momentin që ka ardhur Kjeri edhe Gendja Begea në drejtim të skuadrës të Teutës, atëherë skuadra filloi ta marrë çik vetë, pavarësisht të rezultatet. Nuk gjonë përgjegjësi që mori stafi, unë bides, tashin të bëj një pyetje, Kjeri, se sa përgjegjësi të stafi është në të dështime dhe sukses. E në momentit që Teuta është raf, ne I kemi përzu djemë për lojnë që është bo, dhe pjesën tjetër e kemi marrë një medalin e të. Zotrin dhe fjallë më morë një Teut në ditën e saj më të erët. Disa humbje rallazi, skuadra nuk gjente vetvete, nuk gjente rezultate që vinden mbas një sezoni të shkëlqyer, ndoshta edhe për shkak të trazirave të fundit që ndodhen në fillim të sezonit të futbollistik me ardhen e lojtarëve të rinj, me largimin e disa prej tyre sepse kanë ikë emra të mëdhenj, ka ikë Daniel Xhapa, ka ikë Tefik Osman, kanë ikë lojtarë që lojtarë me peshë, nuk mund të zvoncohen këta me lojtarë të rinj të mbajnë mbrojtjen, ata lojtarë të shkëlqyer si Rustem Hoxha dhe Rando Hoxha, po Pesha të fikos marit në qenët mbrojtës është ndrysha, po është... Kontingenti komptarës, po. Pa edhe ka pjallë që afrimet në mërkatën e janarit, Markelian, ndoshta... Po nuk është të indimuan në shumë mërkatën e janarit. Nuk është disa ndërhyrje. Kishë nevoj për ndërhyrje dhe për largime, si që bërë. Më mënu më dediku me ato që... Që ju kishit mundësi? Kishit mundësi me mërkatat dimi, nuk ishë letarë shumë në dispozicion. Nuk gjemë në mërkatat me dimi të shtarë. Nuk gjemë në ekipët, nuk ka pronë në letarë. Afrumë qotë nga Elbasani. Afrumë Brian, nga Kukësi Spelunde. Afrumë Bekini nga Kavaja. Këto ishë në Afrimi, për shumë që ju prisin që... Edhe këto nuk arritin medalë ke... Këtë arritin një marsh skatës. Nuk arritin medalë të ipshë më të mirën. Jo vetëm këtu, edhe në Europë pranohet që Mercato janarit është ndryshe, pasi nuk arrin të gjesh futbollistët më të mirë, disa janë në kontratë, disa nuk lejohen, është ka shumë element, ose ata që ti mund t'i marrësh nuk kanë minutazhin që duhet të kenë kondicionin fizik, psikologjik, shumë element të tjerë me këta lojtarë. Po kanë ndodhur shumë edhe Skënderbeu mori një super sulmues si Stoikov, është edhe kombëtar së Maqedonisë, por çfarë ka bërë Skënderbeu? Ka bërë 2-3 gola, ka luajtur, ka qenë zvendësues. E njëjta gjë edhe ke Tirana, bëri Mercato në janar, por nuk vënë atë që pritej nga këto. Pra Mercato janarit është një Po marrin po shpresën e dalin emergjente. Prandaj është kurse tani në ver jam kur të di kush janë objektivat për Teutën në Mercato, çfarë do ndodh. Një sekond para se dalim atje, do të bëhet analiza e këtij sezoni Markelan dhe kur? Do të bëhet shumë shpejt në mbrëmje kësaj jave do të mbledhen, do flasim, do nuk ka ndonjë precedent të mbledhë staf të ri, të gjitha për siguri për jetë nuk do jetë më këtë Teutë. Më saktë kokë më rrava, që luftoj një vit, mësë dy faza, hasë për të dalën, dhe jetë të utë. Kompetitive. Pra ti mendojnë dhe shpesë do ketë një revolucion të utë? Po, po të ketë. Do ketë edhe dhe shofim një të utë e re. Pjesë e këti revolucioni në Thojnëza, do t'jede stafi teknik? Bëse se pa. Personalisht, ju ku e shikoni vetën Markelian? Nëse sigurisht do të prekeni nga ky revolucion. Nuk ka rëndësi se jemi ke të uta madhe, apo jemi të moshat. Edhe ke moshat, për shumë në... Po hymë viti 7 që po ne... Në kontributi e zakon që më shetë atë... Êshtë viti 7 që ne kontributojme ke jemi ke Akademia të Utës. Akademia të Utës ka fillu me funksionu. Në gjitha drejtimet. Vedhe mjafton të hysh në stadium e kupton që ke jemi e bjan tjetër. Ke Akademia të Utës. Ka ndryshime rinsore. Me trenjerë të kualifikum, me ambjente që nuk I gjenë, me moshat, me dhoma, me dushe, me gjënë që nuk I gjenë Superliga të kushe që janë ke I shofësht, edhe që ke paracit e jashme që vinë detarët e akademisë, të vinë gjithë më uniformë, të gjithë më çantë, të gjithë lanë, shplanë, bëjnë sëvitje, me trenjerë të kurifikumë, me dritus, me gjitha. Shva një rëndësitë malë e akademisë tonë, kemi ndruë shumë dritus, të bomë
mbi 10 vjet mos ka bëj që funksionon akademia, akademia dhe nuk ka nevojë më të uta për reklam për akademinë. Ajo po funksionon çdo trajnera që kualifikon më shumë licencë, po vazhdojnë po punojnë me ato breza. Dhe rezultate vetë ka dhënë. A ka brum këto Dgjoj ku themi fjalën akademinë. Këto skuadra zinxhirë të skuadrës të utës. Ka marrë gjithmonë vazhdimisht çdo vit ka marrë të uta dhe do marrë. Po ku themi akademi për shembull, ke moshat 11 vjet lojnë. 5 janë të gatshëm, tërë të janë me 22. Mjafton që moshat për shembull që bëhet kjo lëvizje që bëhet tash, au 15, u 16, 17, 18 deri në 19. Sipas grup moshës. Nuk është e thonë për shembull, dola un kampion me ekipin e paratrive me 11 vjet dhe këto 11 vjet mund të kem titullar që unë 19. Jo, nuk më intereson shumë trofeu që sigurisht, sigurisht, edhe akademia bën. Nuk e do trofeu që u 17 unë 19. Po kryesore ka është punon një vit. Po them që dalin 5-6 litarë me shumë. Nuk dalin. Kryesore është këtë brez me qitë 2 ose 1 që të ndimoj të të hut. Një litarë me marë ose 2 litarë në vit. Të dalin nga akademia që ka vazhdu me dalë. Ka për këtë vit. Ka që prej ka qumë litarë të arintumë pa përmenë dhe emra. Ka që mund të ndimoj të hutëm. Parën si ka kush dhe e dritus, nese pas nese këtë hutë. Po du të shofi këtu, du të shofi se ka shumë letar poshtë. Objektivi jo, ne ishim në fazë të parë, nuk e di, në fazë të parë ishim kë u 17 bashkë me Gendi. Kemi dërtu u 17. Me sinqeritet të them që ne e dërtu mëte. Edhe nuk e kemi marrë vesh ne që 4 vendet e para, dhe sa kam qenë, sa kemi qenë me Gendi, ke u 17, që 4 vendet e para duhet në play-off. Nuk e di ku më rogë mas, nuk e di ku u shpall. Si vendim? Si vendim nuk e di fare. Vetëm thua që ka ndryshuar formula në mes kampionatit. Nuk e di se ka ndryshuar. Ka litar për shkak të kanë marrë vesh nga mesi fazës dytë. Po të them dashin, nuk kam zgjuar as me Teutën, as me Partizanin, as me Shkëndin, as me Vllaznin. Unë dashin jam vendi i parë. U 17 i Libri Turki me Shpend Markun. Kanë ndëllëj ekipin. Nuk e kam fare këtë trofeu. Mjafton që të serviten mirë ato të rrinë me këtë ritëm, por këtu këmë vjenë që dhja më e madhe. Unë të shimë e vene 4, pa logare nuk kam asë i gjëme Vllaznin, jam shkëput 12 pikë. Unë si kam u dhe gjithë vitën 12 pikë. Dhe për një neshit vetme, ku këto janë u 17, u 17 dhe ka u 16, janë 16 shamë në rrenë. Me një neshit për shumë, letari u 17 më të ke pas shumë emocion, për merit këtit, apo merit tit, për një neshit më në mas vitin. Nuk e di se ka manaxhuar këtë punë. Di si vetarët e emocionet janë të barabarta për dy skuadrat. Po jo pse do të bëj një skuadër të tjetër të barabarta unë me këtë që unë me ty, po vjen rregullore ti. Qose unë me këtë. E ka gjithë Itali. E kur ka bërë rregullore? Jo, është stil rregullor, tek që është bërë në kampionatin me një Itali që jemi dashamirë se shohim gjithë kampionatin italian të gjithë. Po them, kush hyn Serie B? Që të shohim dashin jemi në fund, kanë play-offe, bën play-offe. Gjithë Itali thotë, po shem, vini parë. Me venin e dytë. Po ti jeni shkputëm 10 pikë, venin e dytë me venin e dytë me venin e parë nuk ka më play-off. Unë jam 10 pikë sipër te. Tash kam luftuar për ato çuna që djersitë një vit. I kam ikë 12 pikë sipër te. E ti venin e parë, venin e katërt. Sidomos te moshat nuk do të funksionoj. Kam ikë 12 pikë para, pse do të bëj play-offun me ty? Gjithë Itali thot, po të bosh 10 pikë, ke hyrë matematikisht në latin në Serie A. Kurse në Shqipëri, ke moshat, ta bëj vini parë, me vini katë, 12 pikë, e të rrifëm unë për një neshë, e të bas vitin. Pra, ju nuk jeni dakord për formulën, aq më tepër që fat... Një njësit e dakord, po nuk ishi djenin e duke. Kushe vuni, kur e zbatun këte? Par vjetë kemi ndalë një kampion kë unë në mëtët. Pa, si ka funksionuar par vjetë? Kushe, kush ishte direkt? Kush ishte direkt? Unë në mëtë kemi ndalë me Gentin, kemi ndalë. Një vit tjetë prave në dytë, kështu është ndalë. Për këtë vit ka futë play-offe, mi që e futën. Nuk kam fare këtë trofeu. Edhe në të moment dhe bëlluat Vllaznia me Flamurtarin, nuk e di sa ka ndalë. Veni parë të shikë lytë. Po lytë dy venë, treta vetë katra. Veni parë vetë ditë i ku eliminu. Më shumë më kam për të kalan maj. Trofeu të maj, kushtë të maj. Ne e bëshemë së në tonin e pa, u shtatë më tunë në mëtë, i kemi dy kokra që në ndëmojnë të utën. Kjo është objektivi jonë. Nuk është për shemë asë dalë kampion. Ato për mu ka dalë kampion. Ka i dhonë pikë para. Qa politike ndiqet me qënë se ju jeni, keni qënë pjesë e akademisë dhe së fundi pjesë të dytë sezonit, pjesë dhe ekipit partë të UTA-s të ndimë stranjerë. Por qëfar politike ndiqet në akademin të UTA lidur
me huazimin e lojtarve që kalojnë moshën tek ekipet tjera, siç është rasti i TUT-s B, ne kemi edhe TUT-n B, apo te ekipet të tjera për ta fituar këtë eksperiencë dhe për t'i marrë pap te TUT-a. Kemi shembuj konkret për këtë. Kemi shumë, kanë shumë kemi lojtar pa përmend emra, lojtar për shemb për momentin kanë ardhur, nuk kanë qenë 100%. Janë shumë ekipe tjera që dhe thërritë të shi prapë në qëshorë, ndërthus tjerë, mund të të rrasin, që janë letara për shumë që japim për të votën, për Superligën. Ke letara kome prapë dhe dalin. Këtu e minimin të për shumë kështë dhe dërthus që dhe jetë. Nuk është për shumë dhe, o ka dalu të vota unë 19 kampion dhe marë 10 vjetë. Kjo është gabim. Me një ose dy për dalin e më regullë me zinxhinë e moshave që ndurës bë 50 vjetë që për funksionon. Gjaj, sa mendoj se mund të ndimoja të uta bë skuadrën, e furnizohet skuadrën e të utës, ose të faktën janë band të karikuar lojtarët të cilët nuk kanë shumë apsira në rallë të skuadrës të utës madhe, le të temi. Të uta bë, mos nga bëjë dhe zhvedi dytë që mërë pjesë. Po, për gjatë kërë dhe vitë dhe temë. Pa folë, pa... Në faktë janë band lojtarët karikuar, në lojtarët që s'ka shumë vënë aty, të faktën... Jo, këte vitë do shifë tjetë, me lojtarët e vetë, me lojtarët që ka do bëjë dhe një informatim. Rënsor. Edhe dy ekipet. Është e vështirë që lojtarët. Jo, kjo është gjë shumë e mirë. Po nivelin që ka kjo skuadër, ka lidhje, është gjë shumë e mirë. Lojtarët duhet të aktivizohen, duhet të bëhet fush. Të përshëndetje, fush nuk ka pas vend. Beqja s'ka pas vend. Do të aktivizohen. Kjo është e keqja, më falni se po ndërpres. Na ka ndodh. Kjo është e keqja për shkak. Ku është TUT-a? Është TUT-a B. Ti ka gjithë bota këtu. Shoh Barcelona, shoh gjithë me dy. Ku është e keqja kësaj? Që nuk funksionon. Që e morën letarët në ka bëllë aki përshënë me x letarë, sa kemë marë drejtimi në, ako më pojmë surja imi letarëve, ishe të uta bë, i tha mis letarët. Ti për minutajë në shkosh këtë uta bë. Marë është minutajë, nuk ka rëndësi se kujdu me, a thonë që është të utë. Ti je maksimum të asën e do marë, dhe vishë nga prapë, dhe vishë nga të uta bë. Dhe që ka në vishë në letarë, në kafën, beqën, turdion dhe që iku. Kur i thë letarët, dhe shkosh nesëm këtë uta bë. Shumica nga toj ka qenë dakord ta lënë sportin. Edhe mos më shku ke për të UTB. Nuk e di ça ku e kanë. Shku te UTB. Me minutazhin tat. Pse është kategori dytë? Jo, edhe ajo do ngjëre të forcohet. Po mjafton të jenë organik të UTS. I shërben të UTS dhe ajo. Pra ne kjo shkrim mentaliteti këtu në ja shumë fotore dhe vetar. Pse ku do shkojë në shkoj të lëri kategori dytë ose kategori tretë. Për mendimin tim do të heq fare. Ka dalë me qindra lojtarë të kombëtarëve në shteteve të botës në kategori tipe. Po me rastin e atij të Suarezit. Falcao ka luajtur me A bravo. Suarezit ku luajti? Luajti ke Barcelona B luajti. 6 muaj. Kurse ne po i them po ne shkoj luaj atje. Nuk shkoj. Sezon po. Markelan për tu rikthyer prapë tek ardhmja e TUT-s, paktën në DNA-n tënde. Cili mund tjetë drejtues i ri teknik i TUT-s? A mund kemi një trajner Dursak? Pra atë nuk kemi informacion tani për tani, po rëndësishme është të pushojmë pak, se dhe vazhdojmë punën përsëri prapë për TUT-s. Parë në cika kush është trajner atje, e mira është ai kush do tjetë, nga është Dursak, nga është shëshë, të ketë objektivat e veta, të shpalozi që në fillim, që në markatët, bëjnë një markatët mirë, që të bërë një mërkatë mirë, duhet edhe një investimi mirë, duhet presidenti të alëshojë që këdorën. Po të alëgrejzi për shumë nga Ana Dorës, është i vetëmi ekip, e i vetëmi ekip në 10 ekipe e Superligës, që kanë një rogë fikse, që asë një ekipe tja nuk e ka. Disa manë edhe shumë probleme, madje. Nuk e di, nuk e këne nuk e në shpre. Jo, po flasë për ekipet e tjera. Ato nuk e di si kam, po të them për të utën, këtu kam dërtun për 6 muj, nga e për tjeri. Ndjeje ke prej ka një rogë fikse, kam pas plus që kanë për shumë, rogën fikse e ke, disi, këto 4 njështë e mujtë, e nga frude premje. Premje të shiri nuk janë të të rifët, ma është premje. Premje fitohë meri, po nuk është lujtë rogë a bazë, nuk e di se ka rogë a bazë, nuk është lujtë. Rogë a bazë kjeli të shimë... Jo, jeni ashtë të toni që ka pasur finansat qëndrushme. E ka bashkia rogë a bazë, nuk e ka presidenti. Nuk e ka, ndëgjo, Në qofë se... Në rogë 400.000 lekë në bashkia. Një sekundë, në qofë se mu dhe mblunde roga, ku kam qenë në bëshemë, dhe kapësha trenjerin, s'kene ma rogët, ku se ke këto të shi, minimumi që jesh bo, këty në, sa kemi një 6 mujet... Ka një rogë bazë. Ka një rogë bazë, nuk është pak 500.000 lekë në shqiptarë. Pa dhe shumë, nuk jam për një futbolin që do mbaj regjimë... Në dakor, do mbaj regjimë, po ti përmë shtu një englu mëllim. Nuk po ashtu. Plus se këtë ke dhe 4 njëshin në mujë. Kjo është nga nga që të bëhet i këtë bazë. Pjesët e mëse e letarët... Ka e dhe lojtarët që marrë nga 50.000-60.000 euro sezon.
Lëtarë në nuk e dim sa, asë nuk e di sa kanë rogë, di që majnë kërë ajfajzën e kanë datë fikse, plus kanë pas dhe shtesa kur... Kur është premtuar premjë? Kur është premtuar fitoria kanë marë, se që shkrembohë fitoria kanë marë, ose marë më rasë me Tiranën, pika me Tiranën, fitoria me Vlonën në 1-0, fitoria me Shkodrën, gjitha janë stimul, janë i kanë marë ato. Dhe keni po thotë që financat pakte nuk kanë qëtë të premtuarës. Nuk është... Pavarësisht të vlerës nëse ishin aqë të mëdha sa ekipe tila të shumë investuara, si Skënderbeu... Them e se tjetër, nuk them për shembull që Teuta nuk u pagoj, për ne do lejoj Teuta atë... Jo, jo, në këtë lidhje, në këtë prizëm nuk e shofë. Teuta ishte... Nuk është për shembull, të pagoshe të shëndonte. Jo, jo, s'ka në pas tjetër. Nuk ka pas një tjetër motivimi lojtarëve nuk ka qen nuk ka pas ai pritur nuk ka qen ana financiare me mundësinë lojtarit ai ishte tar ai ishte tar që erdhi ndrus aq mundësi ka pas normal nuk ske se të japësh atij nuk do të thotë merkato që në verë ndoshta është bër jo i mirë menduar ndoshta aty ndoshta fillon dhe e keqja e kësaj të aty filloi dështimi sezonit të Teutës që filloi që më pas 4-5 javë po mua erdhi ndoshta stafi teknik ndryshuan edhe e jetën këtë ekip që jetën këtë lej bën tani. Do të thotë rezervat e skuadrave të tjera të cilët nuk mundën të bënin më shumë për Teutën. Teuta ka pas kampion në ligjin e saj. Ka pas Daniel Xhafën, ka pas. Po flasim për kampionat. Po dashje, po për kampionat të Teutës të kanë. Po ta llogarisim për shembull, në dy fazat e para, Bruno Ditën nuk ka pas luajtur. Peposhi, Hoxhallari. Sidomos në fazë 3 dhe fazë 4 ka qenë lojtar titullar. Ka qenë lojtar titullar kryesor. Kryesor ka marrë peshë më të madhe. Dhe sidomos në shumicën e rasteve ka bërë nesër shumë bukur. Pa hyrë rezultatin. Po ti thotë se i kemi nga 20 vjeç, nga 21 vjeç. Nuk kanë atë pjekurinë tonë të Superligës, se kanë atë për shembull që kanë një lojtar në Superligë që ta kanë vitin e parë që vjen në Superligë. Do të mbështetet prapë Teuta tek projekti, tek mbështetja dhe besimi tek të rinjtë. Makinën për sezonin arshëm? Besoj se po. Aty dhjet baza. Ndoshta dhe objektivet pastaj... Do ndryshojnë, do shqipët kërë e parë ka përzësime, dhe nuk është për të tamë përshëmë që dhe heqim gjithë, dhe hikin këto, dhe vinë një më tjetë, dhe bëjnë ndryshime dhe jenë në zhërë e parë nga dy. Për përmërnimit e mira që të ruhet baza, edhe të shofin në i tëri, në tjavit tjetë për të ardhën. Leonida, futbolli shqiptar ka dhe një akt të fundit, do të thoja për të luajtur, është pikërisht Kupa e Shqipërisë midis Kuksit dhe Laçit. Është një ndeshje finale kupe që do të përcaktoj fatin e dy skuadrave të Tiranës që përfiton në përmjet Kuksit nëse fiton dhe të Laçit nëse bëhet fitus vet i Kupës së Shqipërisë, pasi Kuksi tashmë ka siguruar një vend në Kupat e Evropës. Si e shikon këtë finale shkurtimisht, kë shikon skuadrën favorite për ta marrë këtë trofe? Fillimisht ne edhe ti ndoshta edhe pa dashje e zhvlerëson në thelb atë trofeun e Kupës së Shqipërisë. Kupa e Shqipërisë është Kupa e Shqipërisë. Është duhet të jetë me peshë, se ti e krahason nuk je prancinë e dur kupës, po thuaj bën pyetje kush skuadra do marrë Kupën e Evropës. Nuk është shumë e rëndësishme Kupa e Evropës përballë Kupës së Shqipërisë. Laçi apo Kuksi tash, ta lëmë Tiranën, janë, nuk kemi lidhje me Tiranën. Po Laçi apo Kuksi janë dy rivalët. Tirana po për mendimin tim ka unë nuk e nërvesova as pak Kupën e Shqipërisë. E nërvesova në thelbë, sepse the që jo Tirana të përfitojnë dhe Tiranë përfitojnë po i erdi risku, mi pos i erdi asë më vje kje që asë qikë. Po problemet është të Kupën e Shqipërisë. Jo, jo, dakor. Por, unë shikoj një ndeshje shumë të fort, të luftuar, e cila do të vendoset nga episodet. Për mendimi tim, personal gjithmonë, unë mendoj se Kuksi ka 60% të mundësive për ta fituar, për ta ngritur trofeun. Ndërkohë që 40% të mundësive i ka skuadra e Laçit, e cila nëse i shfrytëzon mirë të gjitha alternativat, të gjitha ta ndërtojmë me detaje këtë ndeshje të fundit dhe shumë të rëndësishme për këtë skuadër,
mendoj se mund ta fitoj me anë të një strategjie, po ball për ball Kuksit, unë mendoj se Kuksi ka një kontingjent shumë më të mirë se Laçi dhe besoj se është më i uritur se Laçi për ta fituar këtë kupë të Shqipërisë. Keni ju e keni provuar forcën e të dyja skuadrave, si të Kuksit ashtu dhe Laçit. Sipas teje, kush është më afër trofeut? Po ta llogarizosh, është viti i dytë i Kuksit. Ka 2 vite që tenton ta marrë kupën. Jo vetëm kupën, po edhe kampionatin. Po ta llogarizosh, për shembull, është 2 herë, 2 kampionatin e humbi. Sezone, 2 herë vetë nën kampion. Me këtë tretën, 3 sezone. 3 sezone, më fal. Mi tretë kjo, më nëse për mua, me mendimin tim, e ki Kuksi është më afër. Është më afër Kuksi, afër trofeut. Prim me diferencat më ajë, po gjithsesi e shikon më afër. Më afër Kuksi, për mendimin tim. Drilon? Është një ndeshje që të dy e kërkojnë këtë trofe, por më tepër e kërkon Kuksi, pasi i duhet një trofe. Ka disa vite që po zhvillon një futboll mjaft të bukur. Ka bërë lojra tepër cilësore. Ka në gjirin e tij lojtar mjaft cilësor, por e njëjta gjë është edhe për Laçin. Ka një grup, ka disa lojtar mjaft të mirë, trajneri Cungu i ka ofruar, ka bërë që të jetë një lojë grupi, të japin gjithçka. Unë besoj që është një ndeshje që nuk ka fitojnë të dy, por Laçi nuk e di, por unë mendoj që trajneri Laçi ka strategjitë mund të jetë më. Është mendimi im, do të thua, por unë po them që ndoshta me ato strategji që ai ka mund ta fitojë një ndeshje, pasi ka treguar që në një ndeshje është më fort dhe përveç sa e ka dhe eksperiencë, e ka fituar Laçi kupën e Shqipërisë. Unë mendoj se eksperienca në këtë aspekt nuk bën përshtytje fare, por unë mendoj se pse në ndeshje të tjera, në ndeshje të mëdha, diferencën e bëjnë elementet dhe Kuksi i ka këtë element. Ka një sulmues si Peropeqi i cili mund ta zgjidhë ndeshjen i vetëm në çdo lloj momenti, qoftë minuta 10, qoftë minuta 20, apo edhe minuta 92 me anë të një goditje kandi. Apo jo. Po. Dhe aq është kupa, finalet ashtu zhvillohen. Një me incidente fitohen finalet. Ne pamë vitin e shkuar Atletico Madridi deri në minutën 93 kryesonte me Real Madridi në momentin që do të kornja e fundit, po marr goditje e fundit nga këndi, skuadra e Real Madridit pastaj barazoi diçka. Është Gares, domun ti do thosh që Atletico ishte dobët. Jo, Atletico ishte shumë mirë, edhe Real po tregovi që po ishte edhe Ramos në fund ajo që bëri diferencë dhe më pas Ronaldo, më pas lojtar të mëdhenj. Vetëm nga Ramosi që ai gol nuk mund të pritej, por atë lëm për vitin e shkuar, domun. Unë këtë vit mendoj që të dyja e kanë mundësitë, por trajneri Cungu është një trajner që ka bërë të gjithë, ka zhvilluar një sezon mjaft të mirë, duke pasur pak emra në ekip dhe ka zhvilluar që të gjithë flasin për Laçin. Flasin për Laçin brenda, tash ajo do luhet në fusha seancë, do kemi një tjetër këndvështrim të ndeshjes. Tani kjo ngjelet për tu parë. E rëndësishme është që zhvillohet një futboll i bukur dhe sigurisht fitoi skuadra që e meriton. Kush do ta bëjë më pak? Dhe sigurisht kush do, janë edhe ndeshje specifike këto që fiton skuadra që ka bën më pak. Pasi një ndeshje është, nuk ka rëndësi, nuk merr peshë shumë cilësia e grupit. Keli ka provu shumë mirë me të utën, ku është përballur me Tiranën, që ka qenë një skuadër mjaft e mirë në krahasim me grupin e të utës, dhe në dy raste mos ka bëj Keli Tiranën kemi kaluar në finale. Po dy herë në penalti dhe një herë lushin. Edhe një herë lushin. Pra kjo tregon që Laçi është i favorizuar domosdoshmë që Jo, gjithmonë fiton ai që është më pak cilësor si grup. Por që e thash të kuptimin që duke qenë ndeshje teket vetme, futen shumë komponent tjerë që përcaktojnë pastaj detajet e ndeshjes. E tha Keri, kush gabon më pak, zakonisht ai fiton dhe ndeshje tilla. Atëherë ju falenderoj për bisedën e zhvilluar në studio. Kemi arritur në fund të këtij emisioni. Falenderoj të ftuarit e mbrëmjes së sot me Drilon Xhepollarin, gazetarin e Telesport, Markelan Xhajin, zëvendës trajnerin e TUT-s dhe Leonida Musain, gazetarin e Telesport. Ju falenderoj dhe ju të nderuar të rishikues që na keni ndjekur, bashkë të takohemi të hënën e ardhshme, deri atëherë natë mirë.